për dhe një informacion më të detajuar për problemin e ngjarjes së mbrëmshme në spitalin e Fierit. Momentalisht kemi 5 persona, 2 janë në reanimacion dhe të tjerë 3 persona të tjerë janë në pavion. Jashtë rrezikut, nuk ka asnjëri që rrezikon jetën në mënyrë imediate. Njëri nga pacientët është intervenuar, ka bërë operacion. Po. Ishte një plag në bark, por që u ndryshoi për një herë nga mjekët kirurg, u dominua si rast, ka marrë një plag të gjatë. Pacienti tjetër kishte po një plag shkurtër që nuk u ishte detyrueshëm të intervenoj sepse kishte lateralisht pa prekur organin brenda peritoneale. Personi plagosur me armëzare kishte dy plak në kyçin e dorës dhe në shpatull, po me vrim hyrëse, vrim ndalëse, pa qenë plumbi prezent brenda, jashtë rrezikut për jetën, e trajtuar nga mjeku ortoped, dora me puls, me arterien intakte, pa probleme, dhe dy personat e tjerë të goditur të vrahu, me trauma sipërfaqësore, pas ekzaminimit me skaner gjoksi, barku, koke, nuk rezultojnë me hemorragji të brendshme imediate që rrezikojnë jetën. Situata personat që janë paraqitur 5 veta. Nuk kemi njoftim për të tjerë që kanë ardhur nga kjo ngjarje, sigurisht që trauma edhe aksidente dhe smurga vazhdimisht, ku ka shërbim 24 orë, mbuluar me urgjencën e gjitha. Nga kjo ngjarje kemi vetëm ta 5 veta. Si është përballuar në spitalin e Fierit? Ne kemi reaguar për një herë, si nga urgjenca, si në sallën e operacionit, si në kirurgji, edhe me ekzaminimin anketor, thash për gjithë pacientët të shkruar ekzaminimi imazherik me eko, me skaner, analiza biokimike, analizat e gjakut komplet. Mjekët kanë qenë prezent, 4 kirurg, 2 reanimator, në drejtori teknik, drejtoria, mjeku i punktit gjakut erdhi nga shtëpia për të siguruar rezervat e gjakut nëse do të kishim nevojë, nuk ka pas probleme që të rrezikon jetën e tyre për shkak të mosveprimeve tona. A shi situata, pasaj për këtë rendit e angelit për të diskutuar, sepse është e shëmtuar që në spitalet tona të ndodhin akoma një ajet të tjera, në te ku të në gjithë publikë, në kemi qatë të sejnë.